الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي ولا ثقتي إلا بالله، وما توكلي ولا اعتمادي إلا على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيك ونفسي المخت بتقوى الله عز وجل، وأوصيكم على طاعتي واتباع نبي محمد صلى الله عليه وسلم في أقوالكم وأفعالكم وأهوالكم، وأذكركم بقول الله عز وجل في كتاب العزيز بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. حمدي ذفلمدريمي تكون الله جل شانه مشروع سيد مشروع سيد سندو سيد سبرم. او الله بتم تي تعذرم ذا او الله بتم بتيم ديم ذفالك البن صلوات و سلام بر زمر ته درگاه محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم فامیل سندرش و شوق و بزدیق و گیت ata të cilët e kanë ndjekë ndjekë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar vëllezër, Allahu Dhulxhilal thot: o ju besimtar, për të ulni Zotit, bini në sejdë Zotit, adhuroni atë, bëni punë të mira, bëni vepra të mira, nëse më të vërtet dëshironi që të shpëtoni. El Haç, ajeti 77. Ju qoftë për hajër shtëpia Allahut. Xhamit janë shtëpitë e Zotit në tokë. Të ndëruar të panishëm besimtar, dora e pepuar e Muhamedit alayhis salam e ka filluar xhamin në Medinetul Munawwara, dhe dora e bekuar e Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam e ka përfunduar së bashku me shokët e tij shtëpinë Allahu xhaleshanu. Vëllezër besimtar, Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë: Allahu dëshiron kur një njeri bën një vepër ta përsosat. Andaj sot ju i nderuar i xhamat kini përsos një shtëpi të Allahu xhaleshanu. Sot kini bojë histori, qoftë kjo histori deri në jomër të jam me ditën e gjikimit. I ndëruar i gjemat, krenohu që je musliman, krenohu që keni gjami, krenohu një që e një vlezër musliman në përgjithsi, dhe gjemat i mrekullu shumë i gjami së drita në veçanti. Ju jeni vlezër me sëri tjetrit, jeni adorin me sëri tjetrit, që do të mbrojnë këtë shtëpi të Allahu xhaleshanu. Ndëgjojmë një hadith për nga merit a.s. Nuk ka fe, nuk ka besim ai njeri i cili nuk ka besë. Ju jeni ata njerëz të cilët e krijt amanetin e Allahu xhaleshanhu. Zoti dhe besën e Zotit e dhat me sinqeritetin dhe e krijt këtë punë. Qoftë besa arma e juaj me Zotin e gjithësisë. Qoftë besa e juaj që ja jepni fjalën Allahut që do ta mbrojni këtë xhami të Allahut. Në surën El-Enfal, ajeti 63 thot Allahu xhaleshanhu: është Allahu ai që i bashkoj zemrat të tyre. O Zot i gjithësisë, në këtë ditë të madhe ditë xhumas, e lutësisht Allahun që Allahu xhaleshanu t'ju bashkojë zemrat, për arsye se muslimanët kanë nevojë për bashkimin e zemrave. Allahu shoh mëshirën në këtë ditë dhe t'i bashkojë zemrat e besimtarëve. Këtë që e shohim sot është dhuratë Allahu xhaleshanu. I nderuar xhamat, ti e kje amanet duratën e Zotit të arrujësësi të balit. I ndëruarit gjemat, e kje amanet të arrujësë duratën e Zotit më shumë dhe të duash më shumë se shtëpinë tënde. Kjo është durat amanet që dhe t'jallon generatëve të reja, generatët të reja, fëmijët e ndarshur. Ju e keni amanet që ta mbrojnë fenë Allah. Është ndërë dhe knaci që Allah u gjithëshanu ja ka mundcu në këtë vend keni temen shpita Allah u inshallah dherë në kjamet. Andaj, duhet të mbajmë fort amanetin e Zotit. Ndëgjoni fjalë të kurtë të fundit. Ekziston një rregullore artë. E jeni të bashkëpunojmë. E jeni të bashkëpunojmë për ato gjëra
që bim dakord me njëri tjetrin. Eja t'ja falim njëri tjetrin mes atyre gjërave të cilat do bim dakord. Më lejoni në emrin tim, në emrin e xhamis, në emrin e kryesisë, që t'ja bëjmë për hajër shtëpinë e Allahut, gjithashtu t'ja bëjmë për hajër muaj misafirin e Allahut që vjen. Qofti muaj bekatshëm, muaj i mëshirës, muaj i rahmetit, muaj i bereqetit, muaj i Kur'anit, muaj i adhurimit. E lusmi Allah Gjeleshanu për mbar muslimanët letjeti ki muaj, muaj i adhurimit. Amin, velhamdulillahi, Rabbil Alamin. Elhamdulillahi, hamdan kathirun, kama amr. وأشكره تعالى وهو الذي وعد المزيد لمن شكر عباد الله اتقوا الله تعالى فيما أمر وأنتهوا عما أنه نهى وزجر وأخرج حب الدنيا من قلوبكم فإذها استولى سر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن